Josefina Topalli dhe Arben Imami, dy nga figurat qendrore të Partisë Demokratike të lënë jashtë listave të kandidatëve për deputet, kërkojnë shkarkimin e Lulzim Bashës. Në një konferencë shtypi, ata akuzuan Bashën për përçarje dhe shkatrim të partisë më të madhe të opozitës. Nuk mund të largohet Edi Rama duke shkatruar Partinë Demokratike. Vendimi për këtë listë është marrë nga një njeri i vetëm. Është marrë në shkelje të statutit, është marrë në shkelje të çdo procedure normale të një partie në një vend perëndimor. Ne kërkojmë si zgjidhjen e vetme në këtë situatë mbledhjen e forumeve të Partisë Demokratike, shkarkimin e personit përgjegjës, që në këtë rast është kryetari i partisë Zoti Basha. Ju bëjmë thirrje të gjithë kolegëve tanë, Këshillit Kombëtar, të kryesisë, të ecim në këtë drejtim sepse nuk ka kohë. Kemi marrë këtë vendim, basi e kemi analizuar mirë, dhe sepse dim që në 26 qershor do tjetë shumë vonë. Kjo është një listë humbëse. Sot nuk kam asnjë dilemë. Kjo nuk është Partia Demokratike. Kjo nuk është Partia Demokratike. Kjo nuk është Partia Demokratike. Që unë joh, me cilën, unë kam punu, me cilën, unë jam mbritur. Nëse kjo është një parti... Logon e Silës e ka marrë Lulzim Basha. Lulzim Basha. Jeni Partia Demokratike apo? Për llogari, për llogari, për llogari të interesave familjare, klienteliste të tij. Topalli dhe Imami sqaruan edhe konfliktet e tyre me Bashën dhe çfarë do të bëjnë në të ardhmen për Partinë Demokratike. Por mua më dhën shpirti. Unë nuk mund ta shoh Partinë Demokratike të katandisur aty ku e ka qenë. Dhe ku e ka zyrtarizu në coptimin dhe në përçarjen e saj, në çdo deg dhe në çdo qelizë të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, thjesht për interesat dhe për agjendën e tij personale, klienteliste, për cilën unë turprohem. Ka një reagim të përgjithshëm, ka një mesazh të qartë, që thotë se nuk mund të rrëzohet Edi Rama kështu. Dhe këti shqetësimi janë orët, momentet, ditët e fundit me cilat ne mund të merremi dhe për të dhënë një përgjigje para datës 26. Në datën 26 do të këtë kryer punë. Pak ditë më parë dhe Majlinda Bregu e Astrid Patozi reaguan mjaft ashpër ndaj Lulzim Bashës, duke deklaruar se ai finalizoi degradimin e sistemit të vlerave në Partinë Demokratike.